Këto ditë për të lloj për shpërdorimin e këtyre fondeve në kabineti qeveritar të Greqisë u hoqën 7 ministra e zëvendës ministra. Po aty çfarë ndodhi? Se nuk e kuptova. E kuptova që hoqën njerëzit për shpërdorim, po nuk kuptova çfarë bën. Devijuan fondet, edhe ata. Se dhe këtu kjo ndodhi, devijim fondesh tek ndërtues. Pikrisht, kaq, sa dini ju, di dhe unë. Devijimi fondeve. Devijimi fondeve. Kjo gjë ndodh edhe në Shqipëri. Eksakt. Por BE-ja ka interesat e veta, dhe BE-ja diçka di që do të financoj bujqësinë. Kështu që ne duhet bëjmë atë që ajo thot, dhe jo t'i çojmë parat ku i çuam. Gjithsesi, çfarë mund të bëjmë ne me parat e BE-s kur të vendosin të na japin prap, thoni ju? Shiko, Rëndina, duhet të themi një gjë. Është përhapur shumë shpreha fermer. Po. Edhe fermer quhet të gjithë bujqit. Kush ka një rrin fshat quhet fermer. Në të vërtetë, fermer quhet ai që prodhon jo vetëm për vete, po prodhon dhe për tregun. Kurse ai tjetri është bujk, ai prodhon sa për vete. Ka një lop, ka një parcel që mbjell perime, edhe ai nuk jep. Tashi, a mund të furnizohet tregu me këto mira ekonomi të vogla? Dëgjoj, dihet që këtë probleme ka kaluar gjithë bota. Hollanda, Gjermania, Danimarka, më falni. Ja, s'ka që rregullua. Po, sot maksimumi deri në 5% e popullsisë merren me bujqësi. E kuptoni? Shumë pak. Po, se shumë pak. Pse? Sepse parcela të tëra me 10, me 100 hektar janë në dispozicion të këtyre fermerëve të cilët i kanë mekanizuar. Për shembull, unë po ju them, nëse një fermer ka 100 hektar tokë, nga mekanizimet që janë sot, jo vetëm plugimi, mbjellja, etj., por të gjitha këto duan kaq pak fuqi punëtore, sa unë po ju them, kam vizituar një kompleks me 450.000 rritje zojq në Holland, dhe atje kishte vetëm 4 punëtorë. Gjithçka e automatizuar. Tashti, një kompleks nga këto që po themi do të ngrihen, me 100 hektar, mafton të ketë, do të thënë, për vetëm për prodhimin e forazhit, po edhe të koncentratës, si që është për shembull misri, tërshera, soja, bata, e të tjera prodhime foragjere, të gjitha këto janë të mekanizuara. Ja pra, se kjo është e mira që këtu nuk do ndërtohet thjesht kompleksi për blegtori, po pastaj edhe komplekse për ushqimin e blegtorisë. Do me thënë, do të rritet mundësia të prodhosh. Kur themi kompleks, se po ashtu do i thoshim monpleks, kurse këtu është kompleks, do të thënë të bashkohet prodhimi blegtoral me prodhimin e vetë, do të thënë një vetë furnizim. Zoti Jorgaçi, ty pyes për diçka. Unë nuk e shikoj që, ky është shqetësim i jashtëzakonshëm që duhet ta kenë njerëzit e bujqësisë. Po për shembull, këta që janë komplekse, nuk kërkojnë, nuk kam dëgjuar që të qohen dhe të thonë duam ulje takse, duam këtë. Por ama bëjnë namin kur bëhet fjalë për shembull për qumshin plur që vjen nga eksporti. Aty s'të falin ata. Që kjo tregon që ata vetë nuk interesohen për krimin e fermave, po e duan të gatshëm produktin. Apo jo? Jo, nuk është. Po pikërisht pse ndodhin këto? Këto janë mendime. Dhe jo të gjithë mendojnë në këtë mënyrë.
po sepse nuk ka njeri që t'i udhëheqi këto mendime, sepse Ministria e Bujqësisë rri e vështron, nuk futet në këto gjëra. Çfarë bëhet? Vinë fondet për shembull ose i jep qeveria ose Bashkimi Evropian dhe ai kërkon t'i ndajë këto në 20.000, në 30.000, në 50.000 fermerë. E imagjinoni që te fshatari, te fermeri, ai zogu, si me thonë, ose pula, ka të ndiset një thellë. Sepse futen kaq shumë mekanizma në atë, kaq shumë burokracira, dhe në qoftë se këto, do të thënë, prodhimi kryesor do jenë këto fermerë, atëherë këtu puna ndryshon. Kjo është ajo që unë mendoj. Pra, duhet të bëhemi dhe në bujqësi krijimin e, le ta quajmë me emrin e vet, kooperativa, të rikthejmë kooperativën, kompleksin, gjën e madhe, supermarketin, të kthejmë bashkësinë për prodhimit. Pse për shembull janë të sukses me sera? Po. Se hyn ekonomia e tregut aty. Ai bën serën sepse çmimi i shitjes është shumë i lartë. Edhe në serë ai ka futur mekanizimin. Sot në fushat e Europës prej kohësh, po tash edhe në Shqipëri nuk shikon njerëz me shat në dorë duke prashitur, sepse gjitha i bën mekanizmin. Unë shikoj dhe gëzohem, me thënë drejtën, se them aman po punojnë tokën, po në fakt duhet jetë e kundërta, ata s'duhet jenë më duke punuar me shat, po duhet jetë automatizuar. Po natyrisht, po nuk mund të hecet, do të thënë, gjithë ky përparim, po themi në ndërtim, ato të habisin, do të thënë rrugët, superstradat, tunelet, resortet, të gjitha këto të habisin. Mundet këto të mbështeses me i blegtori primitive, me i blegtori që është do të thënë në farmë në organizimin. Mundet të ashtu me ata që merrin me kova edhe me bidona dhe vene dorëzojnë në fabrikë. Edhe fabrika, çfarë bën fabrika? Sepse çmimin e blerjes nuk e dikton fermeri, po e dikton fabrika. Edhe po themi e merr qumshin e 800 me lekë vjetra 800 lekë litrit, edhe të ty ta shet 1200 lekë litrit, po themi, dhe i merr edhe gjalpit. Dhe fshatari çfarë merr, si puna atyre të serave. Ai e shet sharkinin, ja merr sharkinin 150 lekë kilën, edhe e shet 300 lekë. Edhe tregtari fiton më shumë nga fermeri. Po, dhe prandaj fermeri s'është interesuar. Tashti në qoftë se do t'jenë këto komplekse që po themi, do ngrihen këto komplekse, janë ato që e diktojnë tregun, nuk e diktojnë fabrika. Po mirë, atëre një moment, kush do e bëj kompleksin? Ja ta zëm, po marrim një shembull, Lufra, sepse pati një debat fort tani mes një faqe të njohur, Lolita, quhet faqja, e cila sulmoi Lufrën duke i thënë që ti nuk e fermën tënde, kjo nuk është lopa jote. Dhe në fakt, këtë po mendoja dhe unë, se unë kam qenë te Lufra e kam parë, pse s'kan fermë ata? Se duhet të kesh fermë kur je fabrik. Pse e merr ti me bidona? Më thënë, kjo është një pyetje, atë e din ata, se ata janë njerëz serioz, pa asnjë dyshim, po pyetja është që ti, kur vjen puna e qumshit flur, bëhet nami me ju. Ndërkohë, kur vjen puna e krijimit e një ferme, ti s'ke, po bashkëpunon me të tjerë. Pse s'ke? Më thënë, duhet të ketë Lufra ferm, apo duhet fermerët të bëhen bashkë, të bëjnë një kompleks? Kjo është pyetja, se ja e sham Lufrën, po punojnë gjata njerëz aty, nuk fitojmë gjë se i sham këta njerëz. Dashur Dina, siç tham që shteti të japi atë me €1 tokën disponibel, por këta që do ndërtojnë këto komplekse do të hyjnë në marrëdhënie
në marrëdhëniet e ekonomisë tregut me fshatarët dhe të marrin toka me qira ose në marrëveshje kontraktuale me ta, për shembull me përqindje, në shfrytëzime tjera. Edhe pikërisht ky fshatar, i cili sot ka vajtur në moshën 60-70 vjeç dhe s'ka më fuqi, ati intereson që ose unë që do ngre kompleksin, i them atia, por zotri, unë të jap, po themi 100.000, 500.000, 1 milion qira në vit, ma jep mua tokën tënde. Edhe ajo mbetet e jotja, por e marr unë me qira. Ose ma shet, ato i din vetë ata, dhe gjorë dina, mënyrat se si bëhen këto punë janë kaq të shumta, që edhe ne si specialista nuk i gjejmë dot, kurse ai privati e gjen mënyrën. Duhet vetëm ta çlirosh nga taksat, ta bësh të interesuar. Po natyrisht, e thash dhe njëherë, edhe e admiroj Spartak Jelën që thot, ai është avokat, po thot gjithmonë, ekonomia e tregut. Duhet të futet ekonomia e tregut, ndryshe prodhimi elektoral nuk del nga kolapsi. Një pyetje, zoti Orgaçi. Shteti aktual mund të thotë që le të mos dalin nga kolapsi, në rëndësi ka të vinë turist, pastaj çfarë do han ata e marrim nga importi. Bukur, po unë po ju them që turisti në pjesën më të madhe vjen edhe për të provuar një lloj tjetër ushqimi. Ai Shqipërinë e keni parë artikujt e mëdhenj të gjithë gazetave botërore, që thotë Shqipëria një vend i panjohur. Një vend i panjohur. Shqipëria me një natyrë të egër. Dhe ky turist që shikon edhe ato reklamat që japin të gjitha këto bilet dhe vetë kryeministri që je vazhdimisht çdo ditë, dhe vjen edhe gjen po atë qumësh që kalen në shtetin e tij, po atë mish, po atë vezë, po atë gjatë, po atë djathtë, atëherë ku ka ardhur? Nuk ka ardhur në Shqipëri. E kuptoj. Po. Ai ka ardhur për gjysmë. Në qoftë se unë të ftoj ty për drek ose për dark ose më fton ti mua, më gatuan një gjë që di ta bësh, që e ke mësuar nga nëna jote, kuptoti, edhe që e ke mësuar nga krahina ku vjen. Se po më nxore Borzoll, si ashtu, ku vajta gjikundi? Ko që më ftove në shtëpi. Njeriu thot, isha te filani, më kënaqa me këtë, për shembull, duke filluar, thot, kishe një raki që e kështë bërë vetë, kishe një mish, ashtu, kisha zoj që i kështë rritur vetë, e tjera. Do të thënë, kjo ka shumë rëndësi, se ne po themi turist elitar, po e mendon ti që po themi një bos, ose një artist, që të themi një elit të vi këtu edhe të provoj po ata që skandaloze. Sa i në vendin e ti, a i veti e blenë sa frangupullën edhe vëshjet. Kur vjen këtu, që do ashtu bëj? Pra nuk ka turizëm pa bujësi dhe blegtori. E para dhe e dyta, e vetë një mundësi të mbash njerëzit në vendin tënd, është t'i bësh të interesuar.